Tre zyrtarët e drejtorisë së përgjithshme të policisë të dyshuar si autorët që kishin rritur me rreth 79 milion lekë për qëllime përfitimi, kostot e projektit për vënje në kryeqytet të kamerave të sigurisë, kam marrë këtë të martë masën e arrestit në shtëpi nga gjykata e Tiranës. Zyrtarët u ndaluan me urdhër të organit të akuzës më 13 shkurt, nën akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave në zhvillimin e procedurave të prokurimit publik për projektin e kamerave dhe instalimit të tyre në vitin 2010. Bëhet fjalë për shtetasit Kol Kukaj, ish shefin e sektorit të prokurimeve, Agim Yuskon, ish specialisti sektorit, si dhe Besiana Martinin, ish juriste e sektorit në fjalë në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Në vlerësimin e gjykatës së faktit arsyetohen vendimet duke vlerësuar se shtetasi Kol Kukaj ka një familjar të afërt që vuan nga një sëmundje e cila kërkon praninë e vazhdueshme të tij. Për shtetasin Agim Yuskon vlerësohet se ky i fundit vuan nga një sëmundje e cila kërkon përkujdesje jashtë ambienteve të paraburgimit, ndërsa së fundmi për ish juristen Besiana Martini vetë prokuroria ka kërkuar këtë mas. Prokuroria akuzon këta qytetarë se kanë kryer procedura fiktive për instalimin e sallës operative dhe sistemit të kamerave të kryeqytetit, tender me një fond prej rreth 165 milion lekësh, i cili është realizuar pasi kishte nisur e përfunduar marrja e shërbimit. Në lidhje me këtë çështje në prill të vitit të shkuar, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka dërguar një dosje penale ndaj ish drejtorit të përgjithshëm të policisë Hysni Burgaj për abuzime me spotet televizive me një shumë prej rreth 3.1 milion eurosh, një dosje që përfshinte edhe 20 persona të tjerë, ku njëra ndër çështjet kryesore ishte pikërisht tenderi i vitit 2010. Ky tender nga ku ish zyrtarët të policisë kanë abuzuar, është kryer në kohën kur ministri i Brendshëm ishte Lulzim Basha, sot kryetari i Partisë Demokratike.